Misia është një nga dhuratat më të mëdha në jetë, pa të qeshurat mirë kuptimin dhe ndihmën që të japin miqtë. Jeta nuk do të ishte e njëjtë. Kjo është arsye pse këshillohet të mësoni fëmijëve tuaj vlerën e misisë së vërtetë që në moshë të re. Përfitimet më të dukshme të misisë së fëmijërisë përfshin: ndihmon fëmijët të bëhen më social dhe miqësor, forcon vetvlerësimin e tyre dhe i lejon ata që të mësojnë të ndajnë, bashkëpunojnë dhe respektojnë të tjerët.